Allur, bëllur të kama. Hara me gazi. Azja ka dërqu, bua që bua karti internet? Na tuanë mbikrëm, abe bi khamësër pari internet të ka. Bu awi tuani, gjela kash përrit, internet e ki kherashët habet, bika ba tishëknet! Tishëknet, kun gjau të rinë nërkë, bashkë të rinë internet. Tishëknet, legal ema, sënur një.